Përshëndetje goca të mia të YouTube-it. Jeni, si kaloni? Ka pak ditë që nuk kam bërë vlog, sepse gjatë fundjavës kishim njerëz, edhe ishin do në gjatë gjithë kohës në lëvizje, shpia ishte plot, nuk kishe hapsirë, fare dëja zhë. Sot ndërko po pastrojmë, sepse njerëzit që kishim ikën, edhe dole edhe një gjirë dhe në qender. Për të marrë një dy gjërat vogle që kishim nevoj. Edhe po, nuk e dini se vini njëri, po kam prej flokët. Do thoni ju ku i prej në Itali. Mi prej u vjera. Dhe jo, nuk është prej u kjera. Thjesht mi prej u drejt, sepse mi ishin bërë shumë me Maja. Edhe Maja të ishin djegun, normal, tu përdor pjastrën shumë shpesh. Edhe më prej edhe pak baluken, po duke qenë se nuk janë shumë bukur të stiluara, nuk duken edhe aqë mirë. Po kur t'i stilojmë, do i shofim më bukur. Si të mos kur t'bëjmë me kaqurel. Nga që i kam pas t'pjastrume, po duke i lidhë me lilëce. Një formohet ajo vija këtu. Edhe me janë bërë shumë pa lyër. Shpresoj që të kemi ndë një rrugë për Shqipëri. Edhe që kaj t'i lyër. Me janë zgjatur go gjaun, i kam lyër flokët në maj. Me një maj fikse, maj me në datën, se ka qenë ditë pushimi. Edhe shkova të lija flokët me datë 1 maj. Edhe tani do shofim. Për t'i kem Shqipëri, duhet t'i lysë se zban. Sepse kur fillon edhe ju ikën boja, ju ndyrosen më shpejt, si kur nuk di, bet floku, tjetërsohet. Me pak fjallë. Qa doja t'ju thoja në gjithë tjetër? Që të regoj gjëja që kam blirë më mirë. Edhe mos t'as gjasë shumë. Oke. Okay. Këtë bleva? Një nga kyteli, për të bërë ëmbëlsira. Këtë nuk i kisha, më mungonte. Edhe e bleva sot me që kishte treg. Do, ta provojmë, bëjmë ne ëmbëlsirë. Tjetër që mora këtë. Mora këtë për të shtrydhë limonin, ose lëngën e portokallit. Unë i blej gjithmonë portokallet, nga që kemi shumë nevoj për vitaminën C edhe me këto griprat edhe gjëra që po qarkulloj, po për të shumë t'i ha. Kështu që me i lëngë frutash portokalli, do ishte super, edhe mora këtë. Këto kanë kushtu 1,50 se cila. Po të e që mora këtë? Mora këtë kapsen për salat ose për mirë, dëse mund përdor për të dyja. Kjo në vurma e kësaj qeses. E di që ndorë se i du në qepë, asë në rrët. Po, në video, dhe gjurë që në keqë. Në shkëshëm. Për të kapë salate, kur është në tasë, dhe në thëj. E dhe për të kapë loj mishë. Qa mora tjetër? Mora një palë puta. Unë normalisht kam kostumin e gjumit, që shu i mbutë edhe i ngrotë. Po, doja një palë tuta që ishin material pak e shumë si kostumi i gjumbi, që janë kështë si peshirë, edhe janë këto. Nuk e di që kanë shkru me këto. Nuk është nëjë markë, se në tregi mora. Pink and Sky janë kështë, gjonat prodhume, që se kam i din, po thirë doja një material kështë të bullë, që mos t'im bëtëm për gjumë, po t'im bëja edhe në për shpi, janë kështë, janë gjata, i mora masa më lë në fakt, se janë kështë së më lë, së më ja ishte e vogël, normalisht në shpi edhe në gjumë, në dumë t'jemi sa më rehat, edhe i mora më lë. Edhe, këto janë gjërat që mora në tregë. Apo më erdi dhurata e Shën Valentinit për burin. Këtu ka kuatlete që i porosita të djelen. Sot është e martë edhe erdhen sot.
atlete nga njëjtë. I morëm tek Prive by Zalando, Zalando Lounge, nuk e di se si i thoni, se në Itali është Prive by Zalando, mosa në Gjermani me Sabion është Zalando Lounge. Edhe këto atletet ishin nga më të kërkuarat. Edhe i morëm në super ofertë. Here they are. Mëngjes gocët e mia nga një tjetër ditë, një tjetër javë, videot e mia nuk e di, janë bërë kështu lëmsh sepse po xhiroj nga një ditë në tjetrën, nga një gjë në tjetrën. Po bëj kështu video të ndryshme njëkohësisht. Sot jam zgjuar me ca gjufka që nuk më pëlqejnë fare, nuk e di, jam kështu si pika të vogla që nuk e marr vesh se nga kanë ardhur, nuk janë puçra po. Puçra. Puçra i bie tjen po. Thjesht nuk e kuptoj se si janë kështu, si të kuqe. Edhe po dal, duhet të shkoj në farmaci, do marr një krem fytyre për burrin, edhe do marrim një vitamin, një magnez, zinc, sepse magnezi për burrin, domethënë, sepse ndihmon shumë tek puna, për lodhjen fizike dhe këto, ndërsa zinkun po e marr për vete duke qenë se po bëj ushtrime në shtëpi, domethënë ti palestra, edhe ajo instruktorja më ka sugjeru zinkon. Gjithashtu duhet të shkojmë edhe tek AXA. Ata që janë në Itali e din që kur shkojt të AXA, argjohet lek, sepse duhet bërë siguracioni i makines, edhe duhet shkojmë bëjmë edhe siguracionin e makines. Kështu që ikim, sepse ora është 11 dhe në ora 1 mbyllet. Gjeja më e bukur janë këta gjyshëri që dalin me njipat edhe mbesat. Unë vdes kur i shikoj në zipres që fë mamin ti më shuk. Gjeja që më pëlqen më shumë në vindin ku jetoj është se qindrën e kam shumë afër. Edhe për 10 minuta në këmë mund të vinë qindrë, ku është farmacia, komuna, në shtë gjë. Më lejoni që ju prezentoj me këndin tim të ri, që dhe më thënë mundova të asistemoj me këtë ambazhurin. Sugjerimin e mora nga Dora, besaj se një fitë gjithë, Dora e lezi një YouTube. Kornizën që kisha poshtë në ato duart, e më shefte komplet ambazhurin, në padari, nuk e disi si i thoni jo. Edhe vendosa ta spostoj aty, ajo është ngjitur me bioadeziv, sepse duke qenë shpime qera nuk është etike, nuk është bukur që të bësh vrima ku do për korniza. Mundoja të levizja edhe këtëm, këta ngrija pak më lartë që edhe shpia duke pak më lartë, nuk e ditje pa të idejnë vizive si kur është më e male, po që nuk arrita do të ta heqat e goshtën edhe ta vejserisht. Unë mendoj se këtu më duhet se s'bën edhe një lule. Nuk e di një lule fikus, një lule shpat, nuk e di se si që një, po më duhet një lule që i reziston hies, sepse këtu bje shumë pak drita, si që shif një dhe vetë drita bje pjertas, në këtë moment të ditës që është rreth ora 10. Help me goca, qa lule duhet veja të?